trajtuar si melankoli, depresioni klinik është keq kuptuar për vite me radhë. Sidoqoftë, për ata që kanë përjetuar depresionin e vërtet, e dinë se kjo nuk është as pak e vërtet. Depresioni është një formë reale e sëmundjes mendore dhe është shumë më serioze se që mendojnë njerëzit. Personalitetet e njohura dhe njerëzit e suksesshëm shpesh njihen si qenie pa të meta, gjë që krijon një stereotip mjaft rrezikshëm për të tjerët që kanë ëndra të ngjashme, e sidomos për personat që vuajnë nga depresioni, duket sikur ne jemi pa shpresa dhe nuk mund të arrijmë asnjëherë nivelin e njëjtë suksesit me të tjerët. Por disa nga këta personalitete të njohur kanë ndarë me ne historitë e tyre gjatë luftimit të depresionit. Më poshtë po themi tre histori të njerëzve të suksesshëm që te kaluan depresionin. Kristen Bell. Siç duket, ylli i komedive Kristen Bell kishte qenë zhytur thellë në depresion. Ne të gjithë jemi në një skuadër këtu, skuadra njerëzit, dhe të gjithë jemi të sinqertë. Nuk është një skuadër e lehtë për të qenë pjesë, është stresuese dhe shqetësuese, por gjithashtu përmbushëse, e bukur dhe e ndritur. Në mënyrë që të gjithë të ndjejmë që jemi pjesë e kësaj skuadre, duhet të komunikojmë. Gjë e parë që duhet bëni për të ndihmuar veten është të flisni me të tjerët. Depresioni është një problem me shumë zgjidhje. Kristen Bell. J.K. Rowling. Një ndër rastet më inspiruese është autoria e librit të Harry Potter. Si një nënë vetme në të 20-tat, ajo ishte aq thellë në depresion saqë provoi edhe të vetvritej, mirëpo ajo vendosi të hynte në terapi. Unë jam një fan se e terapisë, më ndihmoi shumë. J.K. Rowling. Owen Wilson. Komediani Owen Wilson është një shembull tjetër i dikujt që arriti suksesin teksa po luftonte me depresionin. Në 2007-ën, ai ishte shtruar në spital për shkak se provoi të vetvritej. Qysh atëherë, është shprehur për luftën e tij me këtë sëmundje, mirëpo ai vazhdoi të mbante një karrierë të fortë në Hollywood.